Bab. Çfarë selomin ka i qojnë nënë këta si i thojnë bab. Ky njeri zi, kupton e njëherë për gjithmonë, edhe këta të ritë, nuk e njeni ju këto. Ky ka mision të zi për këtë popull. Ky. Ju bëj apel, Haxhi Merzën votone, kon doni. Se si qeni është zëtë secili, si është puna e popullit vet, nuk o s'ka tjetër em veç qen. Edhe djali jem, të koftë edhe vllavi jem. Ka mu bo gjak në këtë vend, nëse se nuk ja hekim këtë keqe popullit. Këtu jem popull i mirë, kem punë të mirë tonë, këtë jem vllazën. Mirë se keni ardhë, prej cilit shtet na keni ardhur Prej Zvicre. Qysh ju dok udhëtimi? Shumë i mirë. Okej. Shumë i mirë. Cila është arsyeja që keni ardhë? A... Kem ardhë me votu. Kon e votoni? Ramush Haradinin, Ardian Gjinin. Qysh e keni pa qeverisjen e Albin Kurtit? Keq, keq, zi, zi, s'ka ku më shku ma keq. O ka do me bon vra vlasje. Nuk janë dele populli, na jem vllazën krejt. Këto vlera, antivlera, në shko t'ja shet tjetër kuj se Kosova o vlerë, ajo është antivlerë. Ajo i zi, dëgjoni, apel për ju bëj. Edhe Haxhi Merzet, ati pa depja një ati largohi. Pra, Ramush Haradini, Ardian Gjini, edhe tjerët, krejt jem një, krejt jem vllazën. Po ky ka programe të këqija, ky ka ardhë me mision me na prish me ndërkombëtarët. Po të tregoj, kam qenë para 3 mujve në Amerikë, ka shku në Amerikë mu taku me shtetin amerikan, me kongresmen. E kanë thirrë shqiptarët edhe i kanë thonë ade se ka ardhë Albin Kurti, ka ardhë kryeministri. Ka thonë jo, me kryeministrin nuk takohemi, na për shqiptar vim, a këto jo, se o del me zezë për popullin shqiptar. Se na jem vllazën krejt. S'ka problem, Haxhi Merzën votoni. S'ka këtu në ai si shokon. E fyn kon, shka është ai? S'është kjo në kodin tonë. Bab, çfarë selomin ka i qojnë nënë këta si i thojnë bab. Këta du të mi kontrollu vetën, çfarë selomi i qojnë nënë. Kush o bab? Bab një ka njeri. Po nashta këta janë dyshim nëna, a di pa desht mi ofendu, po në ka i ofendojnë ata vetë. Se në ka i qojnë një selom nënës, ta kam gjetë babën. A janë të mjaftueshme shtesat që po ja qet? Po çfarë shtesat të janë paret tona të popullit, ky i ka da 200 milion me ble vota. Ky njeri zi, kupton e njëherë për gjithmonë, edhe këta të ritë, nuk e njeni ju këto. Ky ka mision të zi për këtë popull, ky, krejt Vetëvendosje janë të mirë, ky o i keq, ky o keqja këtij vendit. Ju përshëndes, ju bëj apel, Haxhi Merzën votone, kon doni. Pra mas mirë i aleancën, Ardian, si të një gjakovar tjerë në valla atër këqyrë në qysh lulon Kosova. Ju përshëndes e ju du tonëve. Për mu krejt shqiptarët janë të mirë. Veç ky djali keq, pra kini me morë vesht. Se ka ardhë me mision me na prish me krejt ndërkombëtar. Shka përkrahin Maqedoni, kono ka përkrah? Mickovskin, Mackovcin, ky qasi o, qasi qeni është zëtë secili, si është puna e popullit vet, nuk o s'ka tjetër em veç qen. Edhe djali jem, të koftë edhe vllavi jem. E përdorimin e fëmijëve në për fushata, qysh e komentoni? Po qysh mërë, po ku merret fëmija i vogël e manipulon fushata? Po ajo krim mërë, krim është. Po ky s'do një sen, ka mu bo gjak këtu, ka të më shti vllavër asje. Ka mu bo gjak në këtë vend, nëse se nuk ja hekim këtë keqe popullit. Këtu jem popull i mirë, kem punë të mirë tonë, krejt jem vllazën. S'ka këtu, çfarë? I merr fëmin, del bën manipulime, ka ardhë atje në Zvicër, më thanë, apo vet, a do me ta pagu biletën, pse tha, për, në vend, votosh për Vetëvendosjen. Thasha, je në rregull ti, unë votoj për këtë du, nuk shit mina me pare. E këto pare si ka shpërnda, 200 milion nuk janë të aty ne, janë të popullit njerëz sa janë. I ka qitë me ble vota. Po e kupton në njëherë për gjithmonë. Na është treni fundit cilë du të mja pre rrugën kësaj të keqe të popullit. Na jem vllazën, na s'dojmë u myt nër me veti. Pa marrë parasysh, kanë gabime tonë. Po gabimi ma i madh e keqja ma e madhe është ky. Edhe ky edhe s'ka tjetër. Edhe dine, kupton e na e veç kemi ardhë me ju përkra, me përkra këtë popull dhe rinin, këqyr ku jeni. Shkoni në spitale, vëlla, a i keni sytë? Se 6 vjetë, çka ka bo? 20 miliard, ka i ka qu? Këti i konvinon që kjo situatë, se o lamë, kërkush se kontrolla. Po ju i dini këto sende ma mirë, për ju kem sa për ne. Po na dhem zemra se onrat pishojmë. Ju përshëndesim, ju dojmë shumë. Gjithëve. Faleminderit shumë.